Pa mirë thanë të drejtën është një pako fiskale cila ka një rëndësi të pakontestuar në proceset zhvillimore në Kosovë, në veçanti, sa përket në mbështetjes sektorit privat dhe prodhimit që është para kusht i përmirësimit të kontinuitetit ekonomik në Kosovë. Mi pajot që ka është shqetësuse në këtë pako fiskale është faktit që njëtja pako ka dalë dyherë në miratim në institucionet e Kosovës, konkretisht në qeverinë e Kosovës, dhe njëta pako është refuzuar. Dhe para mendoni, do thotë sikur një pako e tillë tjetë e miratuar 4-5 muaj më herët, çfarë kishin qenë efekti i kësaj pako e fiskale. Dhe sot, kur nuk kemi parlament të dalur nga vota e sovranit, kalon një pako e tillë e cila vërtet në veti e ka atë substancën e qëndrueshmërisë dhe zhvillimit ekonomik në Kosovë, më po prapë dëshmohet që politika është ajo që duhet të vendosë në të ardhmen për procese ekonomike, sepse një pako e tillë fiskale dhe përkundër miratimit në qeveri duhet të kaloj në parlamentin e Kosovës. Dhe e tëra kjo e dëshmon më së miri një realitet të hidhur të krijuar në Kosovë, që për interesa dhe për kundërshtime politike jemi në gjendje të shkatrojmë çdo gjë, edhe proceset të tilla madhore që janë proceset ekonomike dhe mbështetja e sektorit do thotë privat. Dhe lind pyetja, si ndin veten ata ministra ose ata antarë të kabinetit qeveritar që të njëjtën pako e kanë kundërshtu disa herë vetëm pse vjen nga një do thotë qeveri ose nga një koalicion, dhe sot njëjtit e miratojnë kur dihet që qeveria është në largim. Vërtet është një paradoks që më së pakti i bën nder ekonomisë dhe procese ekonomike në Kosovë, më së paku është një dëshmi që jemi pro ekonomisë dhe pro zhvillimit ekonomik bazuar në sektor privat, dhe tërë kjo e dëshmon edhe një mjerim tjetër që definitivisht për interesa dhe parti politike dhe me tutje, partia dhe politika janë mbi shtetin që është gabim në qasje, gabim në substancë dhe edhe në tonë ardhëmërin dhe që në mëshin e këti shteti. Kam thonë që viti 2016 dhe 2017, po edhe viti 2015 kanë qenë vite të dialogut publiko-privat, vite ku kemi pas takime intenzive, qoftë në aspekt sektorial, qoftë në aspekt rajonal, në veçanti me Ministrinë e Financave, në veçanti me Dogana dhe Administratën Tatimore, dhe duat të shfrytëzoj rastin të falenderoj Komitetin e Biznesit për kontributin e dhënë që të jetë pjesë e hartimit të këtij dokumenti dhe të kompletimit të këtij dokumenti, dhe definitivisht do thotë në ato momente kur pakot ose pakoja e propozuar u ktheke nga takimet qeveritare, ka qenë një zhgënjim ose ka qenë një vendim i cili ka pas multidimensionalitet psikologjik, e them këtë bazuar në faktin që sektori privat ballafaqohet me një agresivitet nga vendi të rajonit, ballafaqohet me një konkurrencë vërtet agresive dhe me një informalitet, dhe ku krejtë saj do thot i shtohet edhe fakti që nuk kemi qenë ose nuk ka qenë biznesi i barabartë me vendet të rajonit. Dhe kjo pako ka qenë një ndër mekanizmat e një barazie në vendet e rajonit, vërtet ka qenë një zhgënim shumë i madh. Por jemi këtu ku jemi, dua të besoj që së shpejti do të kemi institucionet, dua të besoj që do të kuptohet edhe me tutje që pa zhvillim ekonomik dhe pa një qëndrueshmëri ekonomike nuk mund të ketë stabilitet politik, nuk mund të ketë stabilitet social, nuk mund të ketë përshpejtim të procesit integruese dhe nuk mund të përmirësohet imazhi i Kosovës. Prandaj dua të besoj që sot është bënë një hap i cili do t'i provokoj shumë kemi sidër për veprimet në kaluar, por do t'i motivoj të tjerë të bëjnë më shumë për ekonomi dhe jo vetëm të flasin për ekonomi, dhe definitivisht të kuptohet që stabiliteti politik ka kuptim vetëm i bazuar në zhvillim ekonomik.